Ju përshëndes gjithve, do të shkoj me një lajm të minutës së fundit, një efektiv policie është aksidentuar nga një automjet këtë mëngjes në rrugën Thomakoxhaj në Tiranë. Vend ngjarje ndodhet kolegu Edison Vatnikaj dhe do të na përcjell më shumë detaje. Edison, të përshëndes, çfarë ka ndodhur dhe si është gjendja shëndetësore e efektivit policisë? Të përshëndes edhe unë si Klajda, në fakt mëngjesin e sotëm efektivi ZM i cili shërben pranë patrullës së përgjithshme, në fakt ka qenë duke patrulluar në zonën e pallateve Çabej ku ka parë edhe një makinë e cila ishte parkuar në mënyrë gabim dhe ka vendosur një masë administrative gjob, por pronarja saj makine ka qenë përballë një lokali, pra duke konsumuar kafen dhe duke u irrituar edhe nga gjoba që i ka vendosur edhe efektivi i policisë, ka pasur një konflikt verbal ku ka pas edhe të shtyra nga ana e këtij personi i cili është ende i pa identifikuar. E më pas, si pasojë të shtyrave, në fakt edhe polici ZM është rrëzuar dhe ka dëmtuar pjesën e këmbëve dhe ndodhet në spitalin ushtarak. Ndërkohë janë bërë të gjitha masat e duhura nga ana e komisariatit numër 6 për mbledhjen e provave dhe sigurisht tashmë është bërë edhe shpallja në kërkim paktën e drejtuesit të mjetit, pra e cila ishte edhe mjeti në pronësi të një personi me iniciale DN dhe sigurisht në bazë të tij mund të kemi edhe verifikime për të mësuar se kush e përdorte mjetin në të cilin është marrë dhe masa administrative. Sigurisht nisur edhe nga kjo ngjarje, fat mirë tashmë efektivi policisë është ndodhet në gjendje të mirë shëndetësore jashtë rrezikut për jetën, ndërsa po pritet të verifikohen edhe provat e tjera të cilat do të ketë edhe policia në duar. Pra, kolegët e ti kanë gjurëm të shoferit që bëri aksidentin Edison dhe mund të quhet një aksident i qëllimshëm, çfarë thuhet? Në fakt, si Klajda, është më shumë ka qenë një konflikt verbal, pra një konflikt i cili ka pasur mes një punonjësi të policisë dhe një personi i cili kishte parkuar të paktën makinën në mënyrë të gabuar dhe sigurisht nga irritimi i vendosjes së masës administrative ka nisur edhe përleshja mes këtyre dy personave ku fatmirësisht nuk ka pasur dëmtime të shumta edhe punonjësi policisë, ndërsa po punohet për kapjen edhe personi tjetër i cili ka shtyrë, pra dhe ka ushtruar dhunë ndaj punonjësit ZM. Po, e qartë, Edison, falenderoj për detajet e përcjella drejt për së drejti në studio.